Shën Valentin duhet me pas për dit, jo vesh një dit me caktu dashnin për një dit, po t'jap lula ose po t'jap një dhurat, unë e menoj që pres lula pi burit em qdo dit, jo vesh ditën e Shën Valentinit. A menoj që ka shumë qifte që mba shumë për vëmendje i bojnë? Po, edhe në gjosh shumë qifte. Unë e dukurën të em qdo dit, me ma lup zemrën, ja kësha van. Qa t'kishe po pas zemrë tani? Po, unë e kësha dik, a mo veç me jetu grejem. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Kështu? Super. Super. Përshëndetje për ju. Përshëndetje dhe mirë, faleminderit. Mirë. Ju shohim bash kështu. Jeni çift? Po. Të sa vite? E jina martuar në premten. Premten jeni martuar. Hajde, shola ta shikoni. Faleminderit. Premten apo në dosëm? E i dorsim me kinë ndanin virus. Dhe korrizim kinë bën. Po. Po. Paspori, çush kështu korrizimin erë tani dosëm. Çashtu. A keni menu vetë qashtu apo? Po, po puna letrav, që puna duhet me ndresh letrat. Ku puna shkoni kisë met? Në Gjermani. Në Gjermani? Vjetën në Gjermani? Po. Cili nda në Gjermani jeni? Stuttgart. Stuttgart. A më ndërgoni, që sa jeni lidhje? Gati 2 vjetë. Gati 2 vjetë? Po. Si më njëftut? Për mes telefonit. Për mes telefonit? Po. Po, po hejqë kështu? Jo, tani njëherë kena komuniku në telefon, mas në jena. Po. A më ndërgoni, që ka të pëlqej? Takimin e parë. Kë? Kë? Po, komplet. I qka që ty mas shumë t'i pëlqej, të bashkëshorë që jetë? Sjellja, mënyra e t'folmit, komunikimi që shu qasë me mu, që kjo? Sjellja i parë i ftesi, i qojtë një tjetër? Kë mu. Kë ti? Po. Se femrat kur s'duhet gjithë djemë duhet me bënë anë i hovë? Se di. A duhet ka njerë dhe femrat në qupe? Po, po, normal. Sa besoni shumë përgjësi, dhe më thënë, lakësi, dhe më thënë, njoftimin, në rrjetet sociale? Krejt në varet të personi që fara është. Ma mërman janë nëse gjanë dikon sinqert, as distanca, as mos komunikimi, nuk e parandalen. Po dhe që në distancë edhe funksionojnë lidhjet? Po, po, normal, vesh duhet më konë sinqert, një besu një tjetrit. Sa ka me shkuj sinqert? Në varet, se di. Që kjo jemi është i sinqert, ma mërman janë. Kjo halal kërë. Falemdir. A më të gënë nërëm, që ka vlerëson mas shumë të jetasht të gruja jote, që ka vlerësojnë ma shumë tjerë? Unë jam i knoqen me krejtë. Oshte i njeri shumë me zemër të bartë. Shumë i respektu shumë. Folë mirë edhe nuk cilët rrugëve këqia si do mos femnet qysh ka orë sot. Se po cilën... Qka të pengon të femrat për gjithësi? Kje të tërgu diçka për femrat? Qysh? Qka të pengon të femrat për gjithësi? Po për shemë të asha keni semrët po pinë cingore, po shkojnë e për kësi barë, shisha barë, po pinë alkohol, kësi senë, janë në senë që nuk më peqen iq. Së peqen ti? Hiq. A je gjelozë kështu? Ja. Ku sheni ma shumë gjelozë? Grejem. Gruja, për qka gjelozën, se femrat kret gjelozën ma shumë? Nuk kom gjelozit ma dhe po pak gjelozit duhet me pas ma mërmendja, sa aty ku s'ka gjelozit, s'ka as dashni. Po, amo një farë gjelozit e shnosht, jo toksike. A vre që gjelozia te për të është gjithka e damshme? Po, po. Jena në pratë që Valentinit, ju si qift tash, më të marton, amo në atëgoni, që ka me ndoni para të qifte që festojnë shumë Valentinit? Onë zgjedhje ty në personale, dikush vendos me festu, dikush mos me festu, ma mërvanja gjithka më personale. Gjithka personale? Po. A duhet festojnë shumë Valentinit? Pa i tash për dërisa më personale, dikush me ndonë që duhet me festu, dikush duhet me festu, si pas me ndimit tem, Shën Valentin duhet me pas për dit, jo vesh një dit me caktu dashnin për një dit, po t'jap lula ose po t'jap një dhurat, unë e menoj që pres lula pi burit em qdo dit, jo vesh ditën e Shën Valentinit. Do të si pas juve, Shën Valentinit nuk është me ato shën njërë në vit? Po, jo vesh njërë në vit, Shën Valentin duhet me pas për dit. Që ka me ndonjë për të qifte që njërë në vit do shta a i bojnë për qenit vërmendjes, mirë po nuk falin dashuri? Sa për sy e faqe? Nësë si jo me knash në vetë, se bëja zdi shka për mu pati dikush tjetër. Më rëndësi më kanë unë e knaqëne, mjaftan. A mëndo që ka shumë qifte që mba shumë për vëmendje i bojnë? Po, po, edhe në gjosh shumë qifte. Sa është kjo dëmqme? Se di. Dashuri falsë, temi. Po. Ju e një fest muslimana, apo? Po. Po kjo a ndalo në fej, me ndoni që Shën Valentini zdo të festohet? Do informata që i di më doko që është ndalu me, amo s'jo me sigurt. Si me të faktin Shën Valentin? Po. Ma mërmenja që është ndalume. Si pas teja, prish pun kjo? Unë e dukurën të em gjdo dit. Kjo është ma e mira, që njeri ma i sinqert. A për që? Kjo që gjdo dit.
A mendon që duhet çdo ditë dashurim i fal gruas, jo vetëm një për vjetor? E vërtet. Çfarë fillosh për mendimin tim? Çdo ditë unë e kalzoj dashurinë tim. Ka herë më shumë, ka herë më pak, ama kur ta baj unë më pak, gruaja më bën më shumë. Cili më shumë ti ja shpreh dashurinë në një tjetrit? Atë kishte drejt të dërgonë. Ky mu. Ky ti. Po. Se kur nervozohet gruaja më herë, është pak e, çme thon, nuk më shpreh dashnjë, se është më nervozën e vet, e kuptoj. Unë jam nervoz, edhe prapë i tham, gjithë të dua mas prompti, kur të shumë i telefonin, ose kur të kryna mua betin, gjithë të dua. E kom shumë si pjekin kry. Gre jem, kur të bëhet nervoz, valoj, veç më dhënë, kalo mirë, edhe ma shumë telefonin. Kërë bëj, ka njotin ma shumë. Ti veç, po, ti keme qëtësu, Allah të kotë. Po. A duhet kësi rast e më kanë njën i milqu pak? Duhet, duhet. Kjo është, që do më thonë me përjetu bashkë. Që është e konë gjendje për grunë tonë, më bo? Ti, të përdoj kërë shumë. Që kam i bo kërë do nërvës? Që është e konë gjendje me bo? Që është e konë gjendje me bo për grunë? A? A, e të rgu, para që më kësaj? Po, jetën e këshëllon. Jetën? Po, zemrën, por zë kemë të falë, zemrën, me më lupë zemrën, ja këshëllon. Që atë kështë e bo pa zemrë tani? Po, unë i kështë dik. A më veç me jetu gre jem. A për shetë farqim të abre? Halal të koftë. Faleminderit. Unë ka një mesaj veç për fund deshtat juve, për gjithë qiftet. Mesaj për qiftet, jeni të sinqert me njani tjetrin se njëherë vjen dikush i sinqert për juve. Mesaj gjithët. Jetoni gjithë dit, si më koni mëromti, knoqi më nërmëzveti, edhe... Veç dashni. Veç dashni.